Haideți-mi gopsa! Haideți-mi gopsa! Se dodalim një shiro të këspitali Rajonal Memorial i Fieris! Gabim, gabim, gabim! Resorti devo! Si resort është, diqa kure vepre që qa investimi? Aja Erdogan! E valla, se se vatë ke bërë për ne dhe gjorët. Nikolali jo të më firë, kanë fjetë dy ditë aty. Pse? Asi gjohë s'kisha, për qef mërdev. Ku ka hotel më të mirë në firë se sa ky? Këtë drejtë. Po, është krye vepër, më krye vepër. Vetëm se pacientët që shkojnë, se kanë të nevojshme, të bëjnë e zhe. Po, të bësh e zhe, po. Ulen aty. Po. Ha, mirë, të pëlqeni, thotë ajo. Po, shumë mirë, jam duke, moda, bukur, Qo dhe ik blie vet atë kontrastin që duhet për EZ. S'ka kontrast për EZ? Nuk ka pra. Shhh, qoj. Një nga investimet më të fundit në Shqipëri ka qënë Spitali Memorial i Fierit. Godina, disa pajisje dhe një pjesë stafit janë dhurat nga qeveria turke. Spitali u konsiderua me 5 yje, ndërsa do t'i vinte në ndim disa qyteteve në jug të Shqipëris. Por, i inauguruar me shpejtësi para zgjedhjeve parlamentare të prillit të vitit 2021. Në këtë spital, kanë filluar edhe problemet e para. Përposa ankesave për trajtim të ndryshëm financiar të personelit turk dhe ati shqiptar, disa pajisje nuk po funksionojnë, duke sorollatur pacientët. Në redaksin e emisionit Fiksfare më bërriti një denoncim se në këtë spital mungon kontrasti për të bërë rezonancën e kokës MRI. Pacienti është i detyruar ta blej vetë nëse dëshiron të marrë këtë shërbim në këtë spital. Por, problemi qëndron se kontrasti është vetëm për përdorim spitalor dhe nuk mund të blihet në asnjë farmaci. Në Spitalin Memorial të Fierit nuk bën dot EZ, pasi s'ka kontrast për EZ. Doja të bëja një EZ koke, por mjekët më thonë shko blej vetë kontrastin. Unë nuk kam para ta blej dhe rrezikoj jetën. Nuk kam para as për në privat. Si mundet pacienti të blej vetë kontrastin për aparaturën e EZ-s së vet? Pas kësaj ankese, gazetarët e emisionit Fiksfare udhëtuan drejt qytetit të Fierit dhe u interesuan te personeli i Spitalit Memorial të Fierit në pavionin e radiologjisë. Do me thënë, dhe të qeshë kanë thënë që nuk ka kontrast, ka pa, duhet të dhej, ka të rëpuar, në ka të në datën në 26 buqë. E të përsu pa punu? Po. Të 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 pasu që ta e të kontrastin të për e zimansa? Jo. Nuk ka asë. Asë bërë fjallë, asë... Ne nuk i dimur, ma kemi, nuk kemi një datë të të lëqë. Po si i bërë për bërë e zëmanë në më nuk? Po si i bërë dhe rëzë duhe, po s'ka në farmaci të në? Po ka gjenë? Qa të tamë? Në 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 dimë asë gjë, po shdo pacient që e ka shumë, të jemi që sigur në e kontrasë, e e kërëm examinimi. Në në e gjithë? Në të Shu është këmë abet edhe më keshë, po gjithësësi zgjidhja është gjithmonë. Qa zgjidhje? Do dalësh nga spitali. Aha. Ka farmaci. A, pse ka farmaci të? Ka. Do hecësh i qi, kuptohet, do bësh për EZ tjetër. Por e këtu është puna që këtë gjë duhet a ketë spitali, jo farmacia. Po mi më mirë, dakord. E ka bo Turku, po nuk jemi në Turqi. Gazetarët e Fiksfare faktuan se në këtë spital me 5 yje, çdo pacient që duhet të bëjë rezonancën me kontrast, duhet ta blej vetë atë.
Por ku? Kontrasti është vetëm për përdorim spitalor dhe nuk shitet në farmaci. Pacienti duhet të blinte një nga kontrastet që të sugjeronte ky spital. Fiksi pyeti në disa farmaci në qytetin e Fierit nëse shisnin apo jo kontrastin për rezonancën të sugjeruar nga ky spital. Kërkoj një kontrast për rezonancë. Më gamësën vetëm këto emra. Për rezonancë kote. Po, edhe sa kushton, e. Që të gjëndë edhe sa kushton, se më të kërë. Po. Për e ta, o fajnë ma për në kampare. Kush? Kushe? Jo, po përkër të kontrastin, kanë dhënë të emra të rezonancën e kokës. Nuk ja. Po në spitalin e i dhënë ta, s'kanë. Po përkër shdo farmacisa mos i gjenë ndë e mbënë, se s'kanë. Ha, me këtë të uta. Ku është të uta, këtu larë? Po kërkoj të kontrast për rezonancë. Fajda. Po spitali në atot nuk ka, që i në dhej? Dhe që të një një dhemi, jë më kumë në të memorialit atje. Nuk kam të të ja, që ja shmi gotë dhe tje, po të të rrë, që amë të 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 Pra si që edhe e pat dhe e dëgjuat, këto farmaci nuk e kishin këtë kontrast. Farmacistët i sugjeruan gazetares së fiks fare, se vetëm një farmaci e ka këtë kontrast, por në ndorë. Se më kanë që të dhe të mund të gjithë po ari ka ka gjithë. Nuk ma kanë prenotuar akoma të gjithë dhe kontratë. Nga të shumë tani ma të janë të të po e gjithë. Ka të lejtë ka, në? Ka. 20.000. Dhe ta porosinë dhe të të dhita marë? Po ma ta du të në datën se ruet të pushtet në zërbitja. Nuk mund të lëvizësh. Kjo ishte rruga që duhet të ndiqte një pacient për të bërë rezonancën në spitalin Memorial të Fierit. Siç edhe e dëgjuat, ky kontrast kushtonte 6.000 lekë të reja dhe gjendej vetëm në një farmaci, e cila e shiste në të zezë. Nëse pacienti nuk ishte mundësi financiare, ai nuk e kryente dot këtë rezonancë, duke rrezikuar edhe vijimin e kurimit të tij në këtë spital. Jo, më paska, paska! Më busi s'ka të thashë ka! Të dalësh të bredhësh në përfarmacit e Fierit, që ku gjenë kështu kontrast. Në ndorë, ku gjenë. Po se s'ka spitali, këtu lënë pyetja, o Dori. Një sekund tani, ore, pse jeni bërë kaj singur më bërë edhe, qa jeni kështu më bërë edhe. Spitali ka gjitha, ka krevatet të mrekullushme, po të themë. Ore, ke vend parkimi. Ore, ke kondicioner 24 orë në ditë. Më falë, mos do dhe ne i krudë? Pa i ka da bleje të një aty. Shko bleje, ke farmacia. Në regull, në regull. Ti dypiles, ti është mrena. Jemi shumë, shumë mirë. Po dash zoti, në ka të gjuar Erdogani se a i në ndimon. I the mund, vla, i the mund. Fol, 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 fol.
Gjaxhi Erdogan? Aldërim Erdogan. Spitali që bërë në Fjerë? Gëllëm bë spitali, a da bëjt dhe fakt? Nuk ka kontrast. A gëda bi da bi. Të kam një qanë, të kam shpirt në Adrgoca nga Stambolli. Alve, eva, la, eva, la, e zotan ka da. E, e, Stambolli, urdhëra. U zgjidhë. U zgjidhë, la. U zgjidhë, la. U zgjidhë, duket, duket kjo më apë. Tani, ha. Doro, kam një lajmë të mirë për të gjithë banorët e Fjerit. Të Fjerit? E të gjithë Shqipërisë. Që kam, la? 8S2-shi ka një super shorte i cili hidhet më datën 7 tetor. 7 tetor. Dhe ka super dhuratë. Qa janë? Po qa dhuratë është të dhuratë? Qa janë? Qa janë? Fol. Ka laptop. Laptop? Smartphone, smartwatch, bicikleta, USB, Bluetooth, AirPods dhe shumë dhuratat të tjera. Stop, i kam gjitha. I ke? Ka në e gjithë tjetër? E gjithë më të marë? Ka edhe 5 Volkswagen Polo të 2022-shit. A ty më ri, pra ty më ri! 5 Volkswagen Polo. Dhe e di çfarë duhet të bëni? Çfarë të bëj, mamon, çfarë të bëj? Do shkoni, do blini energjinë e 8S2-shit. A ku e ke? A ku e ke zemrën time? Do ta pini, dhe do skanoni kodin, dhe këtë kod do ta çoni tek www.scanwin82energydrink.com. Qohet tani. E qohet, valla. Bravo. Zotit. E? Zotit pafti. Ty edhe rotat e makinave të bëjnë mirë, jo më makina. Makina, o 82 që e.